Një, dy. Përshëndetje tonëve, unë jam Rioja, jam votues për herë të parë, edhe me ëndrrën për me vazhdu studimet për mjek. Atëherë, zgjolla të bëhem pjesë e rinisë Partisë Socialiste, sepse është partia e cila i mbështet rinin, i ndihmon çdo nisëm që ata marrin për të ardhmen e tyne. Nga debate në projekte komunitare edhe në kauza sociale, rinia është në qendër. Jam optimist që vota jeme e parë një teme ka me kenë për numrin 5 për Partinë Socialiste, për të ardhmen tonë edhe për të mirën e vendit tonë, për Shkodrën Europiane edhe për Shqipëninë Europiane. Faleminderit. Për fortun ka ca fytje stuhi. Gjithë Në vete se jemi kuri rang. Jena ri si kuran. Me fjalët si jatagan. Si pane, si pje, si ramo, si pje, si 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 si. Atëherë unë jam Kristiana, studioj në vit të parë për administrim biznes në Universitetin Luigj Gurakuqi. Dhe jam votuse për herë të parë. Zgjolla që të studioj këtu në Shkodër, për arsye sepse e shoh një rilindje shumë të madhe në çdo ditë në vazhdim, duke fillu nga infrastruktura, nga arsimi edhe jeta studentore që na ofrohet shumë mirë. Si një votuse për herë të parë, jam shumë optimiste dhe e them me një zë shumë të madh që votoj Partinë Socialiste për një të ardhme më të mirë, për një Shqipëri europiane dhe për një Shkodër europiane. Faleminderit. Bravo! Ku është rinia e Shkodrës? Ju përshëndes, ju përshëndes gjithëve. I dashur kryeministër, ne kemi shumë gjëra të bukura në Shkodër, ju keni thënë gjithmonë, kemi lumin, kemi detin, kemi malin, po gjëja më e bukur që në Shkodër është rinia e Shkodrës, e talentuar, e dashuruar dhe forca më e mirë dhe më e fortë e Partisë Socialiste. Kemi punuar shumë, kena punuar shumë gjithë të kohë në 2 vjet dhe me programe të veçanta Bashkia për Rinin, kena bashkëpunuar, kemi dhënë shumë energji dhe në fakt ajo që desha me nda sot është se fitoria është shumë afër, një fitore, ne jemi shumë afër një fitore shumë të madhe. Jo vetëm në Shqipëri, se në Shqipëri dihet që Partia Socialiste ka siguru fitoren për shkak se Edi Rama ka vite që punon, ka vite që kontribon dhe ka ndryshuar Shqipërinë. Ne kemi 2 vite në Shkodër. Me gjithë ju bashkë, në 2 vite kena bërë atë që s'janë bërë në 30 vite. E kena bërë Shkodrën kantier ndërtimin. Keni gojën plot për të shkuar dhe për të folur me secilin, që nga familjet tuaja dhe të kushdo tjetër që na ka besu votën e bashkisë, që sot më tepër se kur, kjo gjithë vota që kemi dhënë për bashkinë duhet shkoj për Partinë Socialiste me 60% në Shkodër si fitore historike. Tani do t'ja jap fjalën atij që na frymëzon, atij që ka kthyer dhe na ka kthyer shpresën e qytetit dhe të Shkodrës me investime, me ndryshime të jashtëzakonshme, kryeministrin tonë dashur, zotit Edi Rama. Faleminderit. Shumë faleminderit gjithëve. Është kënaqësi, patjetër. Dhe besoj që juve, duke qenë se jeni dhe në këmbë, nuk doni shumë fjalim të gjatë. Unë e kam jo shumë të lehtë të flas shumë shkurt, por do më përpiqem të flas shkurt, duke u thënë se personalisht fiksimin e vjetër që si ka mundësi që nuk ma dha një herë shansin shkodranët për t'ju provu se çfarë mund të bëjmë ne për Shkodrën, unë e kam nxjerrë. Kështu që 2 vjetë përpara, më në fund na e dhanë mundësinë edhe në 2 vjet ne kemi bërë për Shkodrën atë që s'është bërë në të gjitha vitet e tjera të marrë së bashku. Vjet, nga të gjitha të dhënat ekonomike, nga të gjitha të dhënat e biznesit vogël, ka qenë viti më i mirë i Shkodrës. Sepse Shkodra ka filluar, sapo ka filluar të bëhet dhe një atraksion turistik, ku nuk janë thjesht ca turistë që kapërcejnë për gjysë dite nga Mali i Zi, por ku ka shumë turistë që vijnë enkas për Shkodrën. Dhe natyrisht kjo falë ndryshimit që ndodhi këtu. Pra, nëse ka një vend ku ka plot vende, po nëse ka një vend ku mund të thush kush mendon që vota nuk vlen, e ka gabim dhe të shofi se si vetëm vota ktheu përmbys historinë bashkëkohore të Shkodrës nga një histori degradimi, izolimi, zhytje në pluhur e në pisllëk, në një histori rilindjeje, është këtu. Dhe nga ana tjetër, unë besoj që ka shumë, shumë, shumë për të bërë akoma, sepse me qytetet e tjera kemi pas mundësinë të punojmë më shumë, në një kohë më të gjatë. Me Shkodrën kemi vetëm 2 vjet. Por ama kemi një bashki që udhëheq, kemi një kryetar bashkie që projekton dhe ndjek projektet. Kemi të gjithë vullnetin për t'i dhënë Shkodrës më shumë dhe këtë herë i kemi vendos përpara qytetarëve të Shkodrës, besoj unë, zgjedhjen më të mirë që kanë pas ndonjëherë në të gjithë listën e Partisë Socialiste. Tani, pyetja për qytetarët e Shkodrës edhe për gjithë ju është shumë e thjeshtë, ose që ju duhet t'ia bëni të tjerëve. A doni që Shkodra të ketë më shumë fuqi? Atëherë duhet të çoni më shumë njerëz në parlament nga Partia Socialiste. A doni që Shkodra të ketë zë më shumë? Atëherë keni mundësi të shtoni zërat për Shkodrën në Kuvendin e Shqipërisë duke votu për ata dhe për ato që do të jenë pjesë e tryezës qeverisë, pjesë e tryezës vendimmarrjes, jo për kënetën. Ça do bëjnë ata të kënetës atje? Imagjino kur mendoj që kanë nxjerrë prapë atë, si e ka ai, që ishte, ha? Si e ka ai, që ishte Jo, mër, jo, le. Ha, po pra, imagjino. Do më thënë, kthe xhaket, kthe xhaketën mrapsh, kthe prap nga e para, kthe prap mrapsh edhe thuj që merre se është e re. Xhaketat më të konsumume i kanë sjellë këtu edhe nga jashtë Shkodrës, edhe nga mrena, edhe thonë votojini këta. E ça do bëjnë ata? Ça do bëjnë ata? Asgjë. Ça do kenë në dorë? Asgjë. Kështu që kush do të ketë në dorë më shumë, duhet të punojë më shumë dhe të shtojë prezencën aty ku merren vendimet. Dhe e dyta, unë ju i keni dëgju bisedat e mia për pasaportën, por kjo nuk është shaka. Kjo nuk është shaka dhe kjo nuk është një pasaport që njeriu duhet mendoj, a mos e këtë kemi për ta marrë ne, gjithsesi, jo, nuk është kështu. As nuk është kemi për ta marrë gjithsesi dhe as nuk është kemi për ta marrë kur mund ta marrim tani. Sepse nëse e shfrytëzojmë atë që na ka sjellë fati, sepse e ka sjellë fati. Puna jonë është njëra anë, por nga ana tjetër që ata të hapin derën për Shqipërinë është më shumë se puna jonë. Janë rrethanat e Europës në përgjithësi, rrethanat e botës në përgjithësi që ata tani duan të zgjerojnë Bashkimin Evropian. Dhe ne. Kemi bërë detyrën tonë dhe jemi gjendur aty ku duhet në momentin e duhur. Por tani duhet të hyjmë brenda. Tani duhet Deri dje ishim ke lagja tjetër e na thoshin një ditë do vini ke Rozafa. Sot jemi këtu, po duhet të hyjmë brenda. Dhe për të hyrë brenda, duhet të mbyllim negociatat deri në 2027. Për të mbyllur negociatat deri në 2027, na duhet një fuqi më e madhe në parlament. Sepse negociatat janë bisedime për ditë, për ditë, për ditë. Mbi çerek milion faqe që nga drejtësia, ekonomia, deri ke zogjtë, ke peshqit, ke ujërat, ke mjedisi e gjithçka. Dhe ato që merremi vesh atje që po dakord, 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 duhet të vijmë këtu, t'i bëjmë vendime, t'i bëjmë rregulla, t'i bëjmë ligje. Dhe nuk mund të vijmë këtu të rrimë t'i lutemi kënetës, hajde tash se kjo duhet për të mbyllë negociata. Prandaj na duhet një fuqi më e madhe se ajo që kemi sot në kuvend, jo për mua, as për partinë në vetvete, sepse ne jemi shumicë dhe do ngelemi shumicë. Problemi është të jemi një shumicë më e fortë. Dhe shqiptarët bashkarisht, siç e bënë në Shkodër, më xhanëm, 2 vjet përpara. Ça bëtë ju në Shkodër 2 vjet përpara? Ju dhe të tjerë që janë demokratë. E thatë, n'djall shkoft kjo punë, t'i bashkojmë njëherë votat dhe t'ia japim një kandidati që mbase do na bëjë ndonjë gjë, se u lodhëm. Dhe rezultoi një zgjedhje shumë e mençur. Pra, e lanë mënjanë shkodranët, jo e majta, jo e djatha, jo PS-ja, jo PD-ja, edhe i ranë në kokë. I ranë në kokë. Tani është koha për prapë për t'i rënë në kokë. Apo s'është ajo pesa mu në mes fletës votimit, s'ke as majtës as djathtës. Këto kam unë për të thënë edhe du të bëj një falenderim të veçantë edhe një përgëzim të veçantë për këtë gocën këtu. Për Kesin, kjo është ne këtu në Shkodër kemi gjysmën e skuadrës i kemi gra dhe vajza. Dhe këtu në Shkodër kemi edhe deputeten më të re. Pra me pra gabim? Më të re të Shkodrës, kështu që urdhëro thuj dy fjalë. Përshëndetje të tanëve. Fiksu që je më e reja e Shqipërisë. S'ka problem. Është case tjetër. S'ka problem. Akoma se more vesh moshën teme. Akoma se more. O, përshëndetje të tanëve. Du me ba një krahasim. Është duket pak diferenca e shumicës djemve me vajzave, prandaj unë du mu kthy prapë te vajzat që vajzat janë fuqia dhe motori lëviz i krejt Shkodrës edhe Shqipërisë edhe Partisë Socialiste. Unë realisht kam qenë gjithmonë shumë krenare që kam pas mundësi me punu me komplet qarkun e Shkodrës edhe me rinin e qarkut Shkodrës. Me rinin e Fusharsit, Pukës, Vaudejsit, Malësisë Madhe. Dhe për mu ka qenë një privilegj i jashtëzakonshëm me ju njoft prej afër. Me ju njoft prej afër edhe me kuptu gjithë secilin për jush edhe me nigju gjithë secilin për jush edhe me kenë zani juj edhe do të vazhdoj ta baj deri sa unë të kem forcë. Unë du me falenderu edhe kryeministrin për besimin që më ka dhënë, me kenë sot pjesë e kësaj skuadret edhe do mundohem t'ju shpërblej me punën teme edhe tanë rinisë shkodrane edhe komplet qarkut Shkodrës. E rëndësishme është që ne t'i bashkohena vizionit që ka Partia Socialiste për Shkodrën edhe për Shqipërinë edhe mos ta hupim objektivin që ne kena për Shkodrën Europiane për Shqipërinë Europiane. Dhe me fjalët e mençura të Kesit, ju uroj të gjithëve një mbrëmje të mbarë. Me një porosi për gocat këtu që cilën do prej tyre që kanë ndonjë simpatizant demokrat. Ndodh se ju ka ardhë në dorë. rasti ideal për ta vu në provë simpatizantin sa men ka. Jo për ta bë, jo për ta bë socialist, absolutisht jo. Demokratët rrinë demokrat. Por me Shqipërinë me BE-n në Europë apo me bufin e kënetës në gropë. Në qoftë se, në qoftë se ai të thotë unë jam me bufin e kënetës, është koha për ta përcjell edhe për të pa majtas. Faleminderit.